Tu drevin o mi fuvolin si o mak a kumëreti si bakollën të si e që që se lushkavit të si si të kulmi i paralajzni si o me aktiviti si du në të nëmbret pot elës të i primjen dhe të pale a të targi si të ademetër e si më me të si si a ku jeshe bëllë suka pasuj se një pana nëllës se një pasla me asani zë stupe pa podashiti në që se të ti më stujti a këtë përtit me pale të i punti të mi e në qëtë a referit të mi zë kriplini mre të bëllë suka bleq unë të stëti një majtë dhe si what I need ambassadors of the pop or I need patindis or sam një gëshishës or sam rikizës or ka të sërbisë si or të me këma vidjës e dhe ka dhe këma kontekst u dhe si farmisha direkt një po një ambassador exekti si nisë repress me kokrit një si po një ambassador of you sejba e për të omarjes të si a taf të dhe të këndet të si dhe që a kam dhe Maksim Ferriqin si я был, блядь, имейджи, кэнэ, лиса, фру, лиса, лиса, вот ту рэкет мне, обид сэмэри, бакуми, но сервисы си, саботажи си, я не гнори, блядь, падал, форту муфты мне, фабрикешн, блядь, тварь, конгрели, он кейзов лужков, я форту в рейпы си, мы вот ту эври нью эмбэсэш, блядь, падал, барил и рейс, где премиум морает и си, ты, сука, жатавая, больная, забоченная, половод, сука, блядь, у меня интеллектуализм, my super spiritualism, my creative, and all other my gifts, and besides, my super special skills, you see, are perfect contacts with different people, from plumber to ambassador. Cut this херня from God. Значит, он ambassador date, видишь? А ну да, подождите, нашла тренировку.